Tuzë fill edhe ndarja e dy rrugëve për pelegrinët të cilët i drejtohen me lutje kishës së Shën Andonit. Disa drejtohen me anë të automjeteve drejt kishës në Kodër e të tjerë vendosin të përshkruajnë në këmbë pikërisht këtë rrugë deri në Kodër, atje ku përfundojnë edhe pelegrinazhin e tyre, sigurisht pelegrinazhi i cili shoqërohet vetëm me lutje. E Marta 13 ose siç u njohin besimtarët e Marta fundit, gjeti mira pelegrin nga gjithë Shqipëria dhe nga të gjitha besimet në kishën e Shnandot në Laç. Mbarsi, shëndet, paqe, lumturi, është lutja çdo besimtari që për 13 Marta kanë gjitur shkallet e kishës me qërin në duar dhe me shpresë tek Zoti. Po na bëjmë kom për shëvapsh, si ka sheti ka bo këtë vene këtu, sheti Shnandot ka bo gjitha këtë venet e. Pra ju besoni që... Besojmë edhe bjem për shëvap, ose një në rrugë, ka qëfë ose ka dvish, bjem kohë. Për qëfar jeni lutur sot? Jena lutë për fëmijët, për fëmijët e fëmijëve, për veti, për shnetë, për ata që në kanë vdekë, për shpyrët në të vdekëmi, edhe për gjallë, për shnetë, për marësie, për gjitha gjonët e mira. Dylbere, nga emri duhet i përkisë në besimit muslimane, apo jo? Muslimane. Vini shpesh në kishën e Shën Andonit? Vi vit për vit, 3 martat e fundit, dhe kam shumë besim. Ju, po ju shoh që po bëni edhe rritet e rrugëtimit në këmbë, çfarë do të thotë për ju? Inshallah, ky ven e plotësoj gjitha dëshirat. Ke hequr edhe atletet, çfarë do të thotë për ju ky peligrinazh? Atëherë nuk e di, kështu modha, sikur më ardhi një thirrje që ta bëj këtë rrugën. Kështu si e ka bërë është në no, në kanë. Shëti ishte në është feja, nuk ka lidhë ishme feja, është besimi vetëm të këzuti. Sa në nësishme është kjo? Kjo është një vend që ti i bekon të tërë njëse ku do që janë. Admira Shmarinaj, rektori kishës është në ndotë në Laqë, tregon se këtë vit kemi patur një peligrinazh të jashtëzakonshëm. Këtë 13 marta për fat mirë këtë vit, më mirë se asnjëherë tjetër, kemi pasur peligrinazh jashtëzakonshëm gjatë kësaj periudhe dhe marrëvajtja ishte e mrekullueshme. Normal, se kur ka një turm shumë madhe, shpesh herë ose ka probleme qarkullimi të lëvizjes, por mrekullia vërtet se gjithë njerëzit s'kan pas ankesa, ishin shumë kënaqur, ishin shumë të lumtur. Edhe që është e rëndësishme, kanë marrë një pasuri shpirtërore. Admirashi tregon edhe për traditën e njerëzve, të cilët flenë në kishën e Shnandot për të pritur datën 13 qershor. Pse njerëzit duan të flenë pikërisht gjatë saj natë dhe pse pikërisht gjatë saj natën kishën e Shnandonit? Po, atëherë, peligrinazhi ka këtë qëllim, del nga jeta e përditshme, rutina e përditshme, me dalë në mal, me taku Zotin. Edhe ndeja nështë me fjetë, ndeja me pak në malë do thotë, ndeja me Zotin. Pra, rrim me Zotin. Në mesajin e ti për të gjithë besimtarët, Admira Shmarinaj, tekson se ne duhet të kemi dashurin dhe njëri tjetrit, pasi në të kundërt nuk kemi as pak fryte. Atëherë, mesajin më ashtë du të këthehem viteve 90, ku në shkollat Zeflomi, se me 13 qeshor 1910, të filloj liria e parë mas një periudhë dhe shumë gjatë komuniste. Pra fillon, po thomë prej sheti shtanon, fillon edhe liria shpirtërore e shqiptarve. Shpreze kjo liri shpirtërore e shqiptarve të zhvillohet në paqë e në dashuri. Nëse nuk kemi dashuri në njëri tjetrit, e nëse kjo fest nuk ka sjellë shumë dashuri në njëri tjetrit, sigurisht atëherë mbrapa në kalon si një rutinë e përvjeshme, por nuk ka kurfar frytit. Policia kishte siguruar rrugën drejt kishës për të lehtësuar lëvizjen në këmbë të besimtarve. Të shumta janë mrekullitë të cilat njerëzit ja dedikojnë këtij vendi të shejt, që prej çdo ditë muslimanët e krishterë. Vendi shejt i Shnandot është bërë vendi unifikimit të besimeve dhe besimtarve, të cilët pa dallim feje besojnë në mrekullitë e njërit prej shejtërve më të njohur, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Europë.